Ko offer një zë djetë? Që kam fillu. Normalisht isha pa punë. E fillova thjesht është merrem me diçka. Fillova pak. Më shumë me atë ndjenjen e frikës që do eci apo s'do eci. Ekziston. Mundafshi e ka rritë zëtërima dikur, po sot nuk e rritë në përgjësi zëtërima, se është duk veshe. E kanë pasë për veshe. Grupi të që janë kënë këtu me filmu me ta, në kanë lidhë me një që i rrimë të fare në Mundafshit, gjithë Republikës. Në kanë si atëfare, në kemi atë dikur. Këtu normalisht bëjnë gjithë gjo që bëhet me pëllhur, me të zgjohën, pëllhur në të mëshme, qarqaf, mulesa krevati, mulesa tavolinë, qanta, veshje, e ndjen i punohet me pamuk, me mandafsh, me lesh. Tre ditët parëvit, kryesisht. Këtu këllën parë tre ditën dhe kanë vazhdu. Gjitha i kanë ba me, kanë rritë më nafshin vetë. Në edhe stërgjyshja ime ka kene veshën me këto. Edhe gjyshja. E fështirë për të punu shumë imë, pjesa më madhe është punu më nafshë, për më nafshë. Gjithë qa punu me të zje dhe me duar të grave. Problemi nuk është se nuk punojnë, për të punu punojnë pothuaj se gjitha. Punojnë në shtëpi për vete, për familjen e vet, për ta fëmijët e vet, në gjë. Po jo se punojnë shumë për të shit. Kjo është një ndër arsyet që unë edhe kam shtu si punë, kam rrit, jam mundu të, me aq sa kam pas mundësi të arrisë si aktivitet. Është edhe për të rujtë traditën, po edhe për të një mundi këtë tjetër. Me qenë se unë edhe jam e punësume, dhe kam ato vështirësit e mija që të përballoj, të merrem me këtë, normal që me punësu dika tjetër është unë për atë mi fjalë e kam...